E ka parapa si i ban këtij umeti dhe më tregohet një xhemat i Molla Jakupit, kur një natë i kishin hi policia Molla Jakupit ora 2 e natës. Ishte qenë një komandir këtu i Bedinjës tonë kojshi. Në atë kohë kishte qenë. Dhe kish bërë ora 2 e natës, Molla Jakupi e pyet ata, thot, a ke kry edhe një shkollë ti, tha po, tha dhe unë. Tha ndëgjo, tha ata që na kanë pru neve ditë natës mu raspravit në ato ditë, thot janë ata ngelavça që janë tu flet. I ato flen, na raspravitmi diturit natën, kjo është duke na ndodhë vëllezër të ndershëm në mënyrë të përgjithshme umetit që njerëz e paditur janë që na padesin, ndërsa njerëz e ditur janë që neglizhohen dhe lihen pas dore, mirëpo mos mendoni se kjo zgjat përgjithmonë, ndryshimet vëllezër të ndershëm janë prej anës Allahut dhe unë po po publikoj me këtë ajet që thot Allahu Azza wa Jall idha aradna nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha, thot ne kur dojmë me shfaros një popull, Krerët e tyre, pushtetarët e tyre, qeveritarët e tyre, elitën e lartë të tyre, e urdhnojmë, çka ja Rab, i urdhnojmë që të bëjmë drejtësi, mirëpo ato nuk bëjnë drejtësi, bëjnë zullum, e atëherë Allahu Azza wa Jall tha ne e shkatërrojmë ata që kanë heshtë ndaj tyre dhe ato që janë kanë pjesëmarrës të zullumit. Allahu Azza wa Jall na bon prej atyre që nuk heshtmi ndaj padrejtësisë, na boftë Allahu Azza wa Jall pasues dhe dashamirë të drejtësisë.